Emocione nga Rea dhe banda e Djela Jon, por emocione do të vazhdojnë edhe tani me një mikesh, ajo ka shumë kujtime me televizionin publik shqiptar, ka ndarë mëngjeset dhe jo vetëm në televizionin publik shqiptar, ka vite që na e ka marë Amerika e Largët, kishtë dhe disa bulza emocione shë loti teksa Rea këndonte, sepse është krejt naturale që një shqiptare kur vjen tek e Djela Jon dhe dëgjon këto këngë e me këtë duar të kipje emocionohet. Ajo është me mua sot teksi unë Eva Dorin. Përshëndetje, faleminderit. Eva, faleminderit. Është kënaqësi të vish sërish në shtëpi. Takohemi bashk pas shumë vitesh. Kemi kujtime shpirti bashk kur të dy vraponim në programet respektive. Po pse emocionohet një shpirt i lirë si yti, teksa Rea këndon. Ti, për fatin tënd të mirë, vjen e ikën, nuk është se ke një shkëputje fataliste nga Shqipëria si shumë emigrantë të tjerë, por emocioni duket që mbetet i njëjtë, apo? Mbetet i njëjtë. Të falenderoj, është kënaqësi që të ndodhem në këtë fund viti me një mik të mirë si ju dhe me publikun e televizionit publik shqiptar, aty ku unë tha qëndrat e mia të para dhe i sjell ato të realizuara. Të jesh emigrant, ka qënë krejt ndryshë. Këtë këngu nuk është se nuk e kam transmituar sa herë kam qënë në radio. Dhe nuk e kuptoja se qëfar impact i e. Por si që pe, isha duke u përlotur, sepse të jesh emigrant dhe kjo këngë, ti nuk e të gjonë më me vesh. Êshtë aty, të troket në shpirë dhe të thotë. Falinderit, Rea, falinderit. Qëfar
Çfarë peshë ka emigracioni, Eva? Jetojmë në kohë të vështira, jo vetëm për Shqipërinë, Ballkanin, Evropën, por për gjithë botën. Çdo kush do të lëvizë, çdo kush do të provojë një jetë të re. Dhe ti, në momentin kur duket sikur gjërat i kishe në vi, e thënë në zhargonin popullor, një punë, një rrugtim televiziv, merr vendimarrjen për të ikur. Çfarë peshon dhe si e peshon emigracioni gjendjen emocionale të njeriu që e kupton kur je në Amerikë? Nga Shqipëria ne na është dukur Amerika gjithmonë bache me lule. A i pe ato lulet në bachën tënde, apo ka dhe shumë gjëmba? Pas kaq vitesh emigracion, unë kam filluar të shëtis në ato lule dhe po marë erë. Pas kaq vitesh. Pas kaq vitesh. Sa vite u bën në Amerikë? U bën 12 vite. 12 vite, më shumë se një dekadë në Amerikë. Më shumë se një dekadë. Në momenti kur ti shkon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose kur ti bësh emigrant, unë të paktën, për jetimi im ka qënë, kur shikon atë thunderstormin që do të vi, do të përfshi, ti do harohesh. Stuhin. Atë stuhin. Stuhia për mua më desh plot 8 vite që më mori, më thithi, dhe më bëri që të isha çdo ditë me lotë në sy dhe thoja kur do kthehem në Shqipëri. Sepse nuk e gjeja veten, u ktheva në një larg emocionit të ekranit, të gazetarisë, të idesë që çfarë gjë të bukur do sjell për publikun. Atje unë kisha përballë. Çka ka qenë një ushim shpirti për ty, televizioni, ne që kemi punuar bashkë, por kush ka qenë energjinë tënde, e di, entuziazmin e Evës për të marrë me fëmijët, me kauzat sociale, me gjithçka tjetër. Dhe Befas të kupton që atje, edhe pse në kohët e medjave sociale ti e gjen hapësirën, nuk e kem atë ekran, nuk e atë energji. Nuk e kuptova fuqinë e medjave sociale kur shkova atje. Të parën gjë, sa shkova në Filadelfa, pyeta a ka televizion këto. Nuk ishte as radio, as televizion. Dhe atëre, trokita vetëm tek, çfarë bëra, që të hiqa mallin gazetarisë, zgjodha të punoja tre punë. Që të mbaja veten time gjatë gjithë kohës bizi dhe... Tre punë. Nëse këtu në Shqipëri bëja radio, televizion, gazet, edhe atje u përpoqa që sepse ne shqiptarët, sidomos ne që vim dhe lëm gjërat mira, ne duam që tregomi pak egoist, ne vrapojmë për të arritur atë luks që lëm të paktën. Sepse ku është çështja, do të shkosh në emigracion dhe të ndihesh i varfër. Pra fillova në fillim fare kërkova atë fuqinë e muskujve. Dhe që nuk e kisha provuar asnjëherë këtu në Shqipëri. Kam fjetur në autobuza, sepse nuk isha makinë në fillim fare, kam fjetur në autobuza dhe aty thoja, nëse do të më pyesin tani cila do të ishte tema e radhës, personazhi i radhës, dhe kur zgjohesha, shikoja që e kisha humbur stacionin që duhet të zbrisja dhe më duhet të hecja sërish në këmbë, në atë dimër të ftohtë të Filadelfias, i cili në fillim nuk të ftoh trupin, por të hynë aty në shpirt. Dhe ti fillon ajo pyetja, çfarë do bësh, do mbetesh këtu në këtë vordull, ashtu si që ka ndodhur me shumë emigrantë të tjerë, apo do mbash frymë dhe do ngrihesh me sa fuqi ke? Tani, Eva, ti ke fuqinë e komunikimit, sepse gazetaria mbetet një nga armët e tua. E thënë në mënyrë kaq telegrafike, duket si një skenar filmi, duket si një jetë e cila merë momente dhe fishekzare të caktuara, po pati momente vërtet të rënda me vete ku the, kjo nuk është jeta që unë meritoj. Unë isha mes të mirave në Tiranën time, mes gazetarve, mes miqve, një hale zgjidhja me një shoqe të ngusht. Atje besoj tjethe e pe veten të vetme. Të vetme. Ku e gjen njeriu forcën për të thënë që prito Ermace do t'ja dal? Nuk e 20 vjeçë, si të shpretendohet që emigracioni është... Ne emigracion kanë shkuar 20 vjeçë. Emigracioni është e letë, i letë për të rinjtë. Pra, ke shkuar në një mosh mature për jetën tënde. Ku e gjen forcën një 20 vjeçare e vetme në fund të botës? Nuk është se në fillim fare trokita ku ishin shqiptarët. Dhe aty mësova që këta shqiptarë të gjithë mblidheshin tek bita e Shqipes. Dhe aty u gëzova kur thanë që ne duam një gazetare për të pasqyruar këto aktivitete, jo se nuk ishte, por ajo eksperienca ime televizive. Dhe aty unë isha gati të ulësha në gjunjë të gjithë komitetit shqiptar, kur ka qenë një moment kur ekipi ynë i futbollit fitoi një ndeshje dhe nëse të gjithë tifozët duhet të bërtisnin gol, ata thrisin të gjithë Eva. Dhe ai ka qenë ai momenti që më ngriti, më bëri peshë dhe thash faleminderit.
Dhe ja ku janë djemët e mi, unë tani i quaj djemët e mi. Djemët e Evës, sepse pasere regjia në ndimon me foto. Ekipi futbolit Shqipëria janë ta djemë kajtë të mirë, të cilët bëhen ekip vetëm në momentu kur janë në fushë, mbulojnë një i tjetën dhe të kryesin. Dhe këta janë djemët e vërtet, ju bekove me një vajzë. Eva nuk ka vetëm një vajzë, po për djeme, ka një skuadër. Kam shumë. Eva, ka vërtet një dashamirësi që kanë eksperienca, pa tjetër që eksperienca e Evës është ndryshme nga Ermal Peçit apo e 1 milion shqiptarëve të tjerë, por ti çfarë ke ndjerë? Është hapur ajo ide për ty, ka skepticizëm, ka një dëshirë për ndihmuar shqiptarin, sepse është dhe një thirrje gjaku, si e pe veten ti atje mes këtij komuniteti? Në momentin që vajta trokita tek bitë e Shqipës dhe më pas, duke u takuar me të gjithë bizneset, duke i thënë që unë dua që të ndihmoj, të promovoj, por si mund të bëj? Dhe ishte pikërisht ky telefon, i cili ishte më ndihmoi që unë të bëja kamerën, xhirimin, montazhin, regjin, nuk di se ç'bëra. Po me këtë telefon unë ngrita Komiteti Shqiptar të Filadelfias, të Floridës, të New Jersey, të New Yorkut, të Bostonit. Prisnin grupin e xhirimit dhe kur thonin që vetëm ti je, ndihesha në fillim kështu, po më pas kur shikoni të postuara të realizuara dhe klikimet bënin që të ndihesha unike. Në fakt, ne kemi ardhur nga një fest tjetër e komitetit atje, sepse në Filadelfia tani ka një rrugë zyrtare me emrin e erojit ton, ja ku po shojmë edhe foto. Gjithë ka Kastrioti Skënderbeu. Një tjetër moment historik për komitetin shqiptar atje. Eva pa tjetër që nuk mund të mungonte, gjithë nëntori ka qenë kuqezi, në fakt, unë kështu i mbaj mend nëntorat e tu në Amerikë, të gjitha kuqezi me impenjimet e tua maksimale për të festuar, por ky ishte e veçantë. Për ne në Shqipëri, një rrugë, një emërtimi, një rrugë, ndoshta edhe për shkak të jetesës, këtu nuk përbën një lajmë, po për nga rkesën emocionale dhe faktët që jeni një tjetër shtetë, gjithë të thotë për ju atje që një rrugë merë emrin e erojit tonë kombëtar. Është emocioni më i madhë që kam parë të Komiteti Shqiptar i Filadelfias. Në momentin kur i gjithë stafi i shoqatës Bitë e Shqipes të rishnë litarin dhe zhvishe nga flamurit dilte Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në na duke s'ku na erdi dhe Skënderbeu, se e kishim dhe Gjevatin, aktorin e famshëm, i cili meriton duar trokitje, e kam thënë disa simbolika e ti kishte peshë në atë moment. Këto dhuratat artistike, këto interpretimet janë më të bukra që mund t'ja apërsh t'i Komiteti Shqiptar. Ne në Filadelfia punojmë shumë dhe që t'ja apërsh një zë, një shoqate dhe që t'i thuar që shiko se qëfar dim të bëjmë ne. Po, ne kemi bërë për 20 vite shkollën Shqipe Gjuha Jonë. Dhe... Atër kemi një shkollë të gjuhës Shqipe, kemi një skuadër futbolit. Kemi skuadër futbolit. Kemi komitetin shumë të fortë të grave për tetorin Rozën Pash prapë që ti ishë ambasadora atje dhe Eva, qëfar nuk bënë, ore. Po si nuk rire atë një sekundë. Pap, i ndedhim. Festat e fund vitit janë dashurime vete, 7 marsi. Unë kam përshtypjen që ti çdo muaj në kalendarin të në agjendën tënde ke 3-4 festa minimumi. Kur them festa, mbledhje, komuniteti. Unë do t'i kërkoj falje të gjithë, sepse nuk i respektoj dot të gjitha aktivitetet, sepse tani nuk jam vetëm në Filadelfia, por jam dhe në Florida, në Boston, në New Jersey, në New York, dhe më duket... Dhe kur... Jam shumë e kërë që kur thonë Eva, jo gazetarja e televizioni publik shqiptar. Dhe e marë këtë shtëpin ku do që vete. E marë dhe më vjen mirë që gazetarën që dalin nga televizioni, kjo shkollë e madhe, më ka shpërblyer, më ka dhënë atë që them që duhet ta meritoja pas lodhjes të këtyre gjithë viteve. Mendoj që gazetaria, televizioni publik shqiptar, ma ka dhenë këtë mundësi që unë t'jem në zemrën e komunitetit atje. Me eksperiencë të ti. Prandaj doja shumë. I shkruajta me vrap, Eva, a je ende në Tiranë, sepse e meriton një kod televizive në televizionin publik shqiptar për kontributin e saj, por edhe për misionin e jashtëzakonshëm social dhe jo vetëm. Në Europë ka një perceptim që lidhet me shqiptarët, me mafian, me drogën, me kriminalitetin, me ngjarjet të rënda. Çfarë perceptimi kanë amerikanët për shqiptarët? Ne dim vetëm jonën tuaj, të punës tuaj dhe jemi krenar me ju, edhe themi sa mirë. Po në fakt, sa të vështirë e keni ju qasjen andej?
Komiteti Shqiptar... Ka që një situatë e vështirë... Të paktën për Komitetin Shqiptar të Filadelfias, ku zgjohem dhe ngrysem. Komiteti Shqiptar i Filadelfias e respektohet, jemi më të kërkuarit në punë, në momentit që kërkojmë kredi, na japin sepse i respektojmë. Në momentit kur trokasim në bashkit për çfarë do lloj gjë që tjetë për Komitetin Shqiptar, bëhet. Vetëm 2 muaj na u desh kur propozuan për gjeshkja së Skënderbeun Shoqata Bitë Shqipës, ata than po dhe ne nuk e kemi të lehtë të kemi vëmendjen e institucioneve. Mbi të gjitha të institucioneve. Të marrësh lejen që një rrugë të ketë emrin e rojit ton, besoj ka që një punë kolosale nga ana juaj. Unë isha shumë e kënaqur sepse përveç se 1000 shqiptarëve që ishin të pranishëm, ne kishim dhe gjithë bashkinë e Filadelfias aty. Dhe ata nuk ndalen duke na promovuar, duke na duar të rokitur, duke na thënë që pse mos mësojmë si shqiptarët. Pra, po më thua me shumë sinqeritet që nuk e ke ndjerë diskriminimin apo përjashtimin se je shqiptare, se jeni shqiptar. Atje keni një shtëpi të dytë të ngrohtë të ëmbël brenda mundësive dhe rrethanave, apo? Dhe ne, duke parë që ne shqiptarët ndihmojmë shumë, sepse ne trokasim gjithmonë për shqiptarët e tjerë. Na erdhi një shqiptar, na duhet shtëpia në fillim, pozicioni punës dhe këto, dhe duke na parë që ne bëjmë kaq shumë për njëri tjetrin. Pra, nëse bie rruga në Filadelfia. Më tha mua Ermaldo, vish të Amerikë, i thash po, do vi, po ku të shkoj? Ju tha sa dyre dritare këtë hapura në Filadelfia dhe jo vetëm, gjithë shqiptarët bëjnë shumë për njëri tjetrin, dhe kjo është një atribut. Me që folëm pak për televizionin publik shqiptar, kemi gërmuar diku në arkivën tonë, edhe Eva nuk e dija do të mbaj mënd, sa gazeta e sa kronika, si kanë qënë, ja ku jemi këtu Eva, në një nga mëngjeset e tua. Sot vjen shkrimi me titull, Estetik. Armiq më të mëdhenj të flokëve. Do të dalojmë në faqen 18 Rusi, fatet e hidhura të kundërshtarëve të... Eva Dori në televizionin publik shqiptar. Në 2013 më thonë gocat e mia këtu, mëngjese të hershme mes gazetave aktualitetit. Mëngjesit e këtë vëshë, ishte një rubrik të cilën nuk është se kisha shumë për zemër, sepse duke bërë emisionet artistike dhe të lexohej shtypin, por ishte mirë që të ishe në ekran dhe... Unë duha ta falenderoj televizionin publik shqiptar. Sepse më pranoj ashtu është tjetër gjë të kesh ëndra dhe tjetër gjë të kesh eksperiencët televizive. Dhe mua televizionin publik shqiptar më pranoj si një vajzë që kisha shumë ëndra dhe më tha vazhdo. Pastaj... Mështetja... Të tjera momente të tua, jo vetëm kafe do tjetë ku... Kjo është durata më e bukur që po marë në mbyllet të këti viti, Ermal. Se se të unë të thash, do vje këtu të une, do meshe top sa kujtimesh, jam pra papsirat informative të kësa Eva, lexon gazetat. Ka momente që i kujton tani me shakande të një sikleti, të një vrapimi, të një tëftoti tani në... Nuk është e qani për të toti në Tiranë, se në është bërë gjithë biti pranverë, po kohët ka ndryshuar, me zike ardhur, me zike gjetur një veshje, ka momente që i kujton tani me shaka, por që ke thënë o Zotë, qëfar kalova të mëngjes? Nuk dua të ndaloj në momente, e di pse, sepse kur jem me malë, ti kujton vetëm gjirat e bugra, kujton ato duart rokitjet, kujton ato babin... Ka një foto shumë të bukur të Evës, në fakt. Shumë e bukur kjo. Kujtonat të babin që thot që djali babi, sepse ashtu më thoshte, a i bëjë krenarë, sepse thoshte përmetarja i me vogël, po të qonë traditën e përmetit aty këtë duhet. Në jetë kam patur dy babalarë, kam patur babin që mi jep të originën, që më ka dhe në originën e përmetit, atë urtësin dhe mënqurin, por pasionin për punën dhe ajo që jam e gjitha sot është e gjitha nga Ilia Tërpine. Nga mi është rrimat Ilia Tërpine. Nuk ka fëmi që nuk bëm për prindrit, e prindrit për fëmijët, po sa e vështirë është kur ti pastaj ikën shumë largë, nuk je në Romë, merë avionin dhe për një orë je në Tiranë, po je kilometra oqeane largë. Mami është këtu, shëqëria është këtu, si është këtu menagjimi i nga arkesës emocionale, të dashurisë të ndë Ana që është bërë një zonjushë bukur, andë i ti bënë mamin prapë, po sy dhe shpiti një kënga mama jo të këte. E di qërë më trishton sa herë vita koj mamin, më knaqa i frigoriferi që, unë mamin duke të rëgoj asë njëherë që vi njëherë, sepse nga këto, nga uthtimet, ka ndodhur që jam vonuar dhe 2-3 netë dhe kam gjetur një mama shumë të tensionuar, nuk i të rëgoj. Në momenti kur trokas dhe pas për ati përqafimit,
këtë radhë gjeta më të vogël. Dhe ajo që më trishton shumë është kur ajo hap sërtarin dhe thot, dollarët që unë i çoj në çdo muaj, ajo më thot i ke lekët gati të biletës tjetër. Vetëm eja. Dhe janë këto sakrifica që bëjnë nënat shqiptare. Unë e di pensionin e saj, e di vetmin e saj, sa dhëm, do më thënë, nuk është së mundja jo që e vriska moshën e tretë, që ka vetmija. Dhe ato lekë që ne nisim me dëshirën që ajo kur t'kaloj atit e tregu futa përrimin të marit, qëfar të dojë? Sepse nëse është vetë sakrifikuar, ku ishte nën e 4 fëmijëve dhe ne tani jemi të realizuar, ajo sërish vetë sakrifikohet duke thënë që mos e mendoni atë largësin të bileta, biletën të apret mami, vetëm eja, kam vetëm dëshirë për të. Dhe unë këtu gjej mundësin që të gjithë emigrantëve, këdo që jemi, unë jam duke bërë gati atë valizhën për të larguar, por së kur të kisha ta merja dhe atë puthje dorën e saj dhe ti thoja që eja me mua, sepse nuk e le dot këtu, nënat shqiptare janë pasuria më e madhe që ne emigrantët kemi këtu. Të dua shumë. Por Eva gjithmonë gjen fuqi e kra për të fluturuar, atje edhe është nderuar si një partizane vetëm me komunikimit e gjuhës e fuqisë për mbedhur gratë, po edhe të një supermarse, të një superwoman zonje, është nderuar atje si një nga figurat më të rëndësishme të vitit, ka një trofe si shqiptarja e vitit. Eva Dori është shqiptarja e vitit me shumë grave të tjera, pa tjetër falenderu se duar trokasin gjdo zonë që jep kontributin edhe në Shëba, por Eva ka një trofe të artë si shqiptarja e vitit. Nuk është trofeu i partë, i tani e mes shumë trofeve. Filoj me The Best Voice of Diaspora. Zëri Diasporës, zëri me njëri Diasporës. A ishte që i takon në profesionit gazetarisë, është shpërblimi i të gjitha tyre vrapeve që ti bënë me celular, vrapeve që në momenti kur ti përpiqesh që të gjithë populli që është duke të ndjekur i thua, ju gjironi në ato planit dhe minisni në WhatsApp, sepse në darkë do t'i montojmë. Dhe në momentin që... është e bukur kjo gazetari, të besoj që është e bukur. Dhe në momentin që ti ke këto trofe dhe të vjen grua e vitit 2024, ti thua falinderit të gjithë atyre që në momentin ndrime vitesh, thonë, kanë ato lutjet e tyre për të bërë ndrat e tyre realitet, sepse këtë bëj unë gjiroj të gjithë njerëzit që kanë bërë realitet ndrat e tyre. Dhe të ishe grua e vitit 2024 nga Albanian American National Organization, e cila ishte një vlerësim, ishte një falenderim, dhe u them të gjitha personajëve të mija. Këtë kupë ne morëm së bashku, sepse pa ju, unë nuk do bëja dot gazetare. Në fakt, ti ke edhe një botim shumë interesant, që e ke marrë me vete dhe po ashtu vazhdon në këtë linjën e kontributit tënë që je për komunitetin atje. Atere, kjo është libri Lulet e Majt. Përveç se gazetarisë... A kështë ditu kështë kënduar Rea Lulet e Majt, apo jam Rea, po, më mirë me Lule Lun, po. Në momentin kur këtu bëja gazetari, gjeja kohë të bëja edhe botimet, sepse shplodhesha me poezi dhe me tregimet. Ndërsa, kur shkova në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shikoja poetesha të cilat endes kishin patur mundësin që të kishin botimin e tyre të parë, i thash, e disi është, ne do mbledhim ato poezi tue dhe do t'i bëjmë të gjitha në një liber. Dhe i quajtëm Lulet e Majt, të inspiruar nga Ermina Papaleu. Fantastike fare. Nga një tjetër... Ermirën të cilën e dua shumë. Figure e jashtëzakonshme, e kishën dhe në program, në rrëfeu për jetën në Amerikë. Sepse Ermira nuk është vetën këngëtare, ajo mbështet kauzat dhe e quajtë u kështu Lulet e Majt dhe të kemi të pranishme dhe të këndojmë atë Lulet e Majt në vetë vete, kemi një copë Shqipërie me vete. Dhe unë... Dhe ti ke mbledhur pastaj gjithë kontributet dhe figurat e rëndësishme atje. Por... Kur njëri u kalu më shumë se një dekadë, 12 vite, e ka gjithë të brenga emocione me Shqipërisë dhe Amerikës, ka një vendimarje ende të papjekur, apo jeta jote është definitive në Amerikë, apo ti thua Ermal nuk ridot e do vi prapë, sa për në kullohet Ana dhe gjithë bekimet të tua ndej Ana, është dashuria e madhe e Eva Dorit. Suziza. E frasë shumë sepse... E kam shoqëruar në disa vite, teksa jo është rritur me energjinë e saj, tani është bërë një princeshë atje, por
ka një vendimarje të marrë, apo është ende herët shumë garkesa për të thënë, do të jem në Amerikë, apo do të jem në Shqipëri? E them gjithmonë që unë jam një gur që peshoj në Shqipëri. Mm-hmm. Por, duke parë se sa shumë e gjej dhe veten atje në Komitetin Shqiptar për t'i promovuar, mendoj që unë do mbetem gjithmonë ajo gazetarja me valigjen dhe të them ku i përkas, këtu apo atje. Por misioni duhet të jemi atje. Sepse ne kemi shumë emigrantë shqiptarë të cilët punojnë fort dhe më pas kthehen në biznesmen të suksesshëm. Po ku ka më bukur se këto biznese ruajnë atë, pra nuk shkojnë që të marrin emrat e, që të fitojnë klientelën, të marrin emrat e qytetrimeve të mëdha. Ata mbeten sërish Kafe Dajti, për shumë. Ata mbeten sërish familje Parlaku, familja Osmanollaj, Vlezri Kërçar. Është një guxim shumë i madh në atë Amerikë të madhe dhe ti të quesh bizneset më të preferuara për komunitetin amerikan atje, për shtetin amerikan. Kështu që unë jam atje për ata dhe ata jo vetëm se ka nevojë për t'i promovuar, por më jap dhe mua kënaqësi si gazetare, se kur vi këtu, çfarë do them unë? Në fakt Eva, po ta mbyllur me ty. Fatkesisht ka ende të rinë dhe vetëm që largohen nga ky vend. Ky është një tjetër plagë tematik që do të kishte emisione të gjata. Por nisur nga eksperjenca jote, a është Amerika sot e këtë ditë ende ëndra parajs, nëse disa e shumë të rinë që për fatin ndjekin e ka shumë miliona klikime gjithandej ky program duan të vinë në Amerikë? They have to think, ata duhet ta mendojnë mirë apo Amerika është një parajs? Jo, Amerika nuk është një parajs. Sepse, ju nuk e kuptoni se sa veta largohen. Ne që i presim atje, e kuptojmë se si vinë. Dhe përpiqemi që atë është gjendën e parë të shokut, ti themi, hej, nëse do që t'ja dalësh në Amerikë, e vetëmja rrugë është shkolla. Nëse ata do ndjekin shkollën, atëherë do kesh mundësi që të marrësh një punë e cila do të pra do formimi, Eva, është formimi, garancia primare. Është primare. Ata të cilët nga Shqipëria kam patur një punë, do t'a kenë shumë të letë për të rigjetur vetën. Do t'fillojnë minus, zero dhe më pas vazhdojnë. Nësa të rinjë, vetëm në përmjet shkollës. Arsimi. Ndjekja e arsimi do t'jetë një dritare madhe për ëndrën amerikane. Ishte kjo Eva Dori, këto janë duat rëkitjet e fundit, po të gjata me shumë dashuri që ti merë nga televizioni publik shqiptar. Unë t'kam gjanë, e të falenderoj shumë për gjithë dashurin ndër vite, rrugë të mbarë. Edhe nuk e di nëse ke një urim të fundit, ne jemi tani në dhjetor, një urim për shqiptarët e tua andej, por edhe për shqiptarët e shqiptarisë. Në fillim fare do t'ju uroj të gjithëve, në fillim të kemi shëndetin, sepse me aktivitetit që bëjmë shëndeti është i pari. Ju uroj të gjithëve festa të ngrohta, të kenë mundësi që ato ëndra që kanë t'i kenë tavolinën plot. Nënat shqiptare të kenë fëmijët dhe unë e di që gazetarët janë gjithmonë në punë. Unë e di që edhe ti do të jesh në transmetim. Do të uroj që të gjithë këto vite të bëjnë atë thesarin e artë që kur të mbushesh me thinja të kesh çfarë të rrëfesh. Faleminderit shumë Eva që ishe në program Rrugë të Mbarë. Faleminderit. Ishte Eva Dori. I japim edhe shqiptarëve të Amerikës dua trofitje dhe energji nga studio televizion publik shqiptar, pale edhe transmetimeve në RTS satelit. Ne do të rikthehemi sërish në programin tuaj të preferuar pas pak.